Kisha 5 minuta që kisha reguluar flokët dhe përçja që më thotë 3-2-1 studio nuk lëvizje fare, kisha ngrirë po them komplet që mos u prishin flokët. Fillon kjo kënga dhe ma thotë kjo gjysma ime e trurse të plot, nuk e kam unë. Kjo është e sigurt. Ma thotë që të filloj të shkund kokën meqense më pëlqen kjo kënga e Ariana Grande, sa aty nuk prishin flokët. Gjithsesi është e premte sportive, prandaj ne jemi ulur kështu tok, po që sa më rehat tani. Ju them një sekret tjetër, se plasën sekrete tot. Rehat nuk janë fare se më gustojnë kaq shumë të pantallonat, sa që nga momenti nëse dëgjoni një krrc, po çahem pantallon. Po bëni sigur nuk I vini re këto detaje, se e vërteta nuk është ajo që ti di, është ajo që ti beson dhe që ti don të shohësh. Edhe filozofë u bëra, paçka se kjo është premtja sportive. Kështu pak e quajmë ne. Edhe mirë se erdhët në FunDay, jeni gati? Besoj që jeni shumë gati, do kemi muzikën më të mirë. Përpos këtyre, vlen të teksoj dhe ta them tani në hyrje të FunDay që sot më në fund ne do të luajmë 10 këngët më të mira të kësaj jave, ato më të votuarat, po kjo fjala çfarë ishte? Më të votuarat, më të klikuarat, desha ti bashkoj bashkë dhe votim dhe klikim, dhe ato që ju keni votuar mbi gjitha në intv.com/top10. Kështu që pak më vonë në pjesën e dytë të FunDay do të kalojmë nga vendi 10 tek vendi I parë. Kemi surpriza edhe këtë javë, kemi një ndryshim të vendit të parë, nuk është më kida, kaq po zbuloj gjë tjetër nuk do të them. Vazhdoni të votoni se është riformatuar playlista. Edhe të dielën do të jeni me mua në radio në fakt 105.7 në In Radio për të ridëgjuar një herë dhe për të kaluar chartin më cool dhe më in të këngëve më të mira shqiptare gjithmonë sipas votave tuaja. Tani nuk mund ta mbyllun javën pa folur pak për dashuri. E dini pak se sa e dhën pas dashurisë janë të gjitha dhe për të folur për çështjet të kësaj natyre. Është një çift tjetër I cili ka dhënë fund lidhjes tyre për 7 muajsh. Më mirë 7 muaj, se kishin bërë një sa muaj të tjerë, ishte bërë një vit dhe gjeta ishte më e vështirë, po do ta zbulem pak më vonë se për kë bëhet fjalë. Ndarja dhe ngjarja e fundit që po komentohet së tepër mi lart e poshtë është ndarja që na ka shokuar gjithëve, mbar opinionin publik, se vdes flas shumë me fjalë lajmesh, ku bëhet fjalë për Calvin Harris edhe për Taylor Swift. Çfarë ka thënë Calvin Harris, ai takon këtë raporti dhe sipas tij pse mori fund kjo lidhje 15 muaj që tani më një vit e ca, do ta zbulem pak më vonë se ai ka diçka për të thënë. Kënga që sillim, harrova fare strishat. Pse u trasha unë kështu sot, është e premte. Ne do të bëjmë një parakalim sensual tani më tek strishat tona, gjithashtu shumë sensuale. Kështu që le të kaloj aty një Facebook, le të kaloj një Instagram, një Twitter, një kanal në YouTube dhe një website intv.al ku ndër të tjera duhet të votoni për këngën tuaj të preferuar intv.al/top10 Shqip gjithmonë për të luajtur muzikën më të mirë shqiptare, ku ne do të fillojmë pak më vonë. Tani, në këto rrjetet tona sociale, unë e di vjen fundjava. Do jeni non stop me dëshirë të madhe për të bërë foto, për të bërë selfie. Kam bërë se një 105 foto, 150 foto në Snap. Vetëm I bën Fationi të gjitha, ai fshihet, copyright është I gjithë I Fationi dhe I çan ato fotot. Shtrihet në tokë që on dalë gjatë, domethënë imagjinoni. Ama fal 4G Telekom unë arrit I çoj këto të gjithë njerëzit që duan tek fatmatorët, mbi gjitha që I marrin fotot dhe I nxjerrin në fanpage dhe mua më kënaqet shpirti. Dhe ja tregoj dhe mamit se ku jam, do ta di dhe mami. Fal paketave të Telekomos Benja, ti mund të komunikosh me njerëzit që ti do, paketa të shumta që përfshin edhe fëmijët kohët e fundit, edhe familje dhe zo target group tjetër. Kështu në telekom.com.al ju mund të keni informacion më të detajuar dhe me Telekom ti je gjithmonë on edhe in, se kjo është e rëndësishme. Kënga që sillim tani është kolon zanore e kësaj vere. Nuk po të shtin ti sot, çka ka ndodhur? Është kolon zanore e kësaj vere dhe mua më pëlqen shumë, kështu që një fest ka në fillim të FunDay do ishte super cool. E shohim bashkë. Do kalojmë pak te ditëlindjet sot, që jam pirë këmbë duke ne tash, nuk është e thjeshtë për si spontane, ëh. Është shumë e vështirë madje. Do të kalojmë tek ditëlindjet, dal nga dal, jo dal nga dal, po edhe shpejt si doni ju, ne jemi në 3 qershor tani më. Unë prapja me 4 orë gjumë sa rova t'ua them sot, po nuk duke, a duke? Ja, po ti jo do thuash se. Hajde thuaj po deshe, gjithsesi. Ne do të kalojmë për të kaluar kështu gjithë ato personazhe që festojnë ditën në këtë 3 qershor. Ama qershori ka nisur me fest, me festën tonë të dashur, me festën e fëmijëve dhe aty që ndihen fëmijë gjatë gjithë jetës, kështu që gëzuar për gjithë fan-lover që na ndjekin në mënyra alternative, që komentojnë në Facebook TV Albania, por mund të na shohini edhe live streaming tani më intv.al. Faleminderit shumë që jeni pjesë jona dhe gëzuar nëse keni ndonjë festë natyrë, shumë putja nga gjithë stafi I FunDay me dashuri, edhe për një fundjavë shumë të bukur mbi gjitha. Në këtë 3 qershor nuk
e di sa nga ju e mban më e ne kemi kaluar dhe lakuar dhe këtu në FunDay bandën Stereophonics në fakt një grup shumë me influenca klasike, rock dhe punk bënë një gështetim shumë çuditshëm dhe këngët e tyre repertori i bollshëm ushtrisur gjithmonë kështu si kontravers por në duke shumë interesant. Sot feston 42 vjet Kelly Jones në fakt rock singer një këngëtar i muzikës rock, ku do të flasësh anglisht ngatrohesh, por që mban këtë titullin dhe firmën dhe vullin që ky e ka krijuar dhe ka hedhur gurin e parë në themelin e kësaj bande. Kështu që nuk e di, personazhet shqiptar nuk është se kishin ditëlindjen, them të drejtën. Gjithsesi ne kemi ditëlindje këtu. Është Nardi, feston ditëlindje që po na xhiron me ekran, gëzuar biri dhe kemi ngrënë tort, domethënë gjithë mëngjesi, kështu që nëse sot ndjen pak rënd, fajti ka Nardi. Unë them të kalojmë tek kënga, në fakt do sillin po këtë bandën që feston ditëlindje, meqense kanë festë ato. Hajt marrim pak nga festa e tyre, Stereophonics. From way back way, you know that I don't play. Streets not safe, but I never run away. Even when I'm Është një pjesë të kjo kënga në fakt tek ja kjo. we go OT. Edhe se sot ky OT, se për çfarë ka tani ka thjesht inicialet, edhe mua më duket sikur OT, domethënë sikur e ka me ne vetë. Për një moment tash ua këndoj drejt Shqip, meqense bëm lajm të që gjithsesi kjo është çështje tjetër tani. Unë them të shkoj pak tek një in report në fakt do ta sjellim. Se mua siç më kishte munguar Albi, ja futa kot Albi në shoh ditë në korridore, domethënë, edhe në kat tret edhe kudo këtu në Intv. Nuk është se të mungon Albi, gjithsesi na kishte munguar. Kamerat e Intv që shkojnë në çdo event këndshëm që vesh Tiranën kështu me ngjyra dhe me lule dhe me gjëra të ndryshme. Ne kishim edhe javën që kaloi të ftuar një përfaqësues të një eventi që zhvillohej në Tiranë tani më TEDx, ku në fokus kishte një çështje dhe një temë që na përfshin të gjithë. Ishte një realizim goxha interesant në qendrën kulturore pranë kishës ortodokse, ishte Solli the Common, ku përfshinte të përbashkët çdo lloj profesioni, çdo njeri, domethënë takonin kështu në emëruesin e përbashkët. Ka performuar aty dhe Shpat Deda, ka performuar dhe Orgesa Zalmi, ka mbatur fjalime të këndshme dhe shumë të goditura jetësore mbi gjitha, kështu që çfarë ka ndodhur më konkretisht, edhe Albi është aty, ne i shohim tani. Hennessy in my hand. One more. Miq të TV, u ndodhem këtu jashtë ambienteve të qendrës kulturore pranë kishës ortodokse Ngjallja e Krishtit. Kemi ardhur të ndjekim konferencën e radhës të TEDx Tirana, e cila kësaj here ka si qëllim të përbashkëtën. E përbashkëta sipas botkuptimit të 10 personazheve të ndryshme, të 10 profesioneve të ndryshme, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj. Ne do të kemi disa intervista mjaft interesante me ta, por edhe do të ndjekim dhe fjalimin e tyre në sken. Ndaj ndiqeni këtë report me mua Albin dhe shijojeni. I'm with Fjord now. You are one of the speakers of TEDx Tirana, the Common, Yes. the conference. You are a filmmaker, but also an architect. Yeah, I started becoming an architect. I had my education at the University of Delft. And when I was a master, I went to London. I was interested in filmmaking. I went to London Film School, where I was educated as a filmmaker, as a scriptwriter, to be honest. I mixed it, and I think I still have a studio in Amsterdam where 50% is people who are drawing buildings, and the other 50% is editors of film. Very cool was your speech, and you talked about your impression about Tirana. It wasn't quite nice, but What do you mean? no, it wasn't quite nice at the beginning because we didn't understood it at first, but then when we got to the end of the speech, we understood the message you wanted to tell. Now, is it true that we need more public spaces, more bicycles, like in Holland, like in Amsterdam? Well, you cannot compare every city with each other, and Tirana still is not a big city. I mean, it's 600, 700,000 people. And as Tirana is a very flat city, it would be perfect for cycling. And of course, people are cycling, people who are aware of that and the fun of cycling. But it's not only that awareness of transporting yourself, but it's a kind of a democratic thinking. When you cycle, you can contact people, and we're all the same. We all have to pedal. We all have to use the forces of our physics to come from A to B. And when you're in a car, you're in an enclosure, and you're only busy with the fact that hey, I got a bigger car than you,
And you tend to forget that making cars costs a lot of energy and driving cars even more. So that awareness of transport in the city and the public transport and the use of public space has to grow. Yeah, the music starts. See, that's typical Tirana Balkan beat. You see, you hear the sounds of the east and the west. And imagine this music in your ears when you're cycling through Tirana. Thank you very much for the interview and thank you for sharing your experience with us. It was nice to have you at TEDx Tirana. Hope to see you again next year. I hope so too. Thank you. Thank you very much. Bye bye. Tashmë jam këtu me Gjergjin, ai më lejon që ta thras Gjergji, sepse të gjithë ju e njihni si Gjergji Bojaxhiu, është një personazh jo pak i njohur në fakt për shqiptarët. Gjergji, ti fole pak në fjalimin tënd rreth skepticizmi për të qenë pjesë e këtyre ndryshimeve ose të kësaj të përbashkëtës që na intereson të gjithëve. Na trego pak më tepër. Po ajo që kam menduar është që nëse ne para nuk pranojmë të eksperimentojmë, të provojmë gjëra të reja, kjo status quo që kemi nuk lëviz, nuk ndryshon. Dhe kam përshtypjen ne jemi të pakënaqur nga status quo-ja. Apo ja. Kur them pakënaqur nuk është çështje për të qenë fatalist dhe për të themi pa lumtur e depresiv, thjesht për të që kërkojmë diçka më shumë nga vendi ynë, nga shoqëria jon, nga shteti ynë, nga politika. Dhe skepticizmi, unë do thosha, është një element që na pengon, që ne ta kërkojmë ndryshimin ashtu siç duhet dhe ta bëjmë ndryshimin, në saktë, ose domethënë për ta bërë ndryshimin më shumë. Kështu që skepticizmi është i lidhur edhe me një kulturë pasiviteti dhe pritje që ne kemi. Dhe nëse duhet të ndryshojmë diçka, ka ardhur koha që ne të fillojmë të jemi aktiv në shoqëri, në jetë, kudo. Kjo ishte arsye që po thoja që skepticizmi ndaj çdo gjëje dhe ndaj çdo kujt nuk është mënyrë për të ndryshuar gjërat, është mënyrë aty ku jemi. Dhe një shembull shumë konkret me thënë që është më lehtë të ngjisësh malin e Everestit sesa të ngjisësh politik bërje në Shqipëri. E ke përjetuar vetë duke qenë se ishte vitin e kaluar një nga kandidatët për Bashkinë e Tiranës. Është e vështirë të gjesh të përbashkëtën në shoqërinë tonë? Është shumë e vështirë sepse kemi shumë të përçarë, kemi shumë mendime të ndryshme, kemi shumë keq informacion. Unë do thoja që një pjesë e madhe e medias është kthyer në pjesë e problemit, për sa i takon rolit publik që duhet ketë për t'i dhënë mundësi qytetarit që të ketë një informacion të plot, sa më të paanshëm dhe të arrijë të gjykojë për zgjidhjet që ka nevojë shoqëria. Dhe t'ju them të drejtën, mua më pëlqejnë sfidat, kështu që nuk është çështje që është e vështirë dhe për këtë arsye duhet të jesh i mërzitur, por përderisa e përbashkëta mungon, kjo do thotë që dhe rregullat dhe zbatimi i tyre qoftë në fushën e politikës dhe të jetës publike mungojnë. Dhe kur mungojnë rregullat, loja është gjithmonë e padrejtë dhe e pabarbartë. Loja mund të jetë pa barabartë, por ne ishim shumë të kënaqur që kishim mundësi të ndiqnim në TEDx Tirana sot. Do të riktheheni sërish? Në qoftë se do të kem ftesë, patjetër, me shumë kënaqësi. Tashmë jam këtu me Irisin, një nga organizatorët e eventit të TEDx Tirana dhe Komun, gjithashtu edhe prezantuesja në skenë e speakerëve. Iris, si është ky organizimi i këtij viti, si të duket deri tani? Vetëm një korrigjim, unë jam kuratorja, sepse duhet përdorim terminologjinë TED deri në fund dhe normalisht edhe zonja e shtëpisë për sa i përket këtij eventi. Organizimi ka qenë i mrekullueshëm, ka qenë i lodhshëm, dogonjëja thoja nuk ka qenë, të kesh 120 vullnetar, të cilët japin kohën e tyre, pasionin e tyre, zemrën e tyre në një event, e shihni vetë se si del. Kështu që jemi tërësisht të lumtur edhe nuk e di, presim për vitet e tjera. Çfarë është e përbashkëta për Irisin? TEDx Tirana. Kjo është e përbashkëta për Irisin dhe për gjithë vullnetarët dhe organizatorët e TEDx Tiranës.
Kemi thënë tani më që Gwen Stefani, s'më vinte emri, te kjo kënga ka dalë një super shumë e bukur. Tani, jo më kotur mora të dashurit se ne nuk do ndahemi kur zemra, mos e vrit mendjen. Për sa kohë ti ri këtu dhe unë iki, bashkë do jemi. Marrëdhënia në distancë që ka funksionuar vetëm kjo me Redin, se kështu ja kemi lënë emrin. Ndërkohë që unë dhe Red po përjetojmë, ore do bëni një fokus më këtë krau duke mbajtur kështu. Sa shkojmë. Ndërkohë që unë dhe Red vazhdojmë të përjetojmë një dashuri të mirë dhe suksesshme, Calvin Harris dhe Rita Ora, nuk s'do lidhesh kam bashkë se u andjella unë kështu. Dhe Taylor Swift nuk janë më me njëri tjetrin. Dhe ne vdiqëm dhe mami po më thoshte, "Më Fatma, pse u ndan atë duke marrë vesh ndonjë gjë se jam në merak." Po tregoj unë tani sepse u ndan. Prit rehatoj më s'është muhabet që do vëmendje dhe do kohë. Çfarë ka ndodhur më konkretisht? Këto 15 muaj i bën bashkë dhe duke shënuar në dukje çiftet më perfekte dhe më të shëndetshëm të Hollywoodit. Plasi limonata e Beyoncés me një limonadë që filluan trastit gjithandej, domethënë filluan ndarjet, dhe kjo limonata e Beyoncés përfshiu kështu dhe preku paksa edhe Taylor Swift edhe Calvin Harris. Ka treguar që ndarja ka ardhur sepse kështu ka dashur Calvin Harris. Arsye që ai ka radhitur janë të shumta. E para, i mendohet ama që i ka kërkuar të martohen edhe të bëjnë kalamaj, të bëjnë fëmijë. Kjo s'ka pranuar se nuk do të përshi linjat ose për këtë dhe për shumë arsye të tjera. Një tjetër motivacion që ka çuar në ndarje dhe në fund të kësaj marrëdhënie për 15 muaj, kush ishte? Ka qenë fakti që Calvin Harris, domethënë, ka thënë që nuk e suportoja dot jetën e saj, është shumë e famshme, prandaj nuk shkoja kur të merrja çmime, thjesht nuk kisha më jetë personale dhe shumë e suksesshme se unë, dhe le të themi që këtu hynte pak xhelozia, nuk donte që ta shifte kaq suksesshme. Fitimet e asaj ishin $100 milion, diçka e tillë, ndërsa këtij shkonin nga $5 milion, se kaq tregojnë, pjesën tjetër nuk e tregojnë, kështu që ishin dy botë të ndryshme gati, pa çka se ne na dukeshin të njëjtë mërshme me muzikë, dhe kjo botë krijonte gjithmonë më shumë bariera. Po, më mirë të japësh fund në njëri që nuk e do sa të rish me njëri që nuk e do. Domethënë, kjo është një krim që ti ja bën vetes, ja bën dhe tjetrit. Se këtu ka folur shumë bukur mendoj unë. Gjithsesi, nuk e di nëse tani ai do bëjë një balad me qenë se mori fund një histori dashurie, se nuk e dihet asnjëherë këtyre personazheve. Unë me zipisja në fakt që do të bënin ndonjë këngë bashkë, po le të themi që kjo ëndër do të flitet për ca kohë në zyrtar. How deep is your love? Kush do përgjigjet për këtë? Askush e di. Ne e shohim tani. Është ky throwback kështu. Gati e kisha harruar të këngë, po janë nga këto këngët e bukura që nuk harrohen kur. Meqense kemi një bashkëpunim të madh që ka bërë bashkë shumë emra gjigant, me Pink, me Christina Aguilera e tjerë, që kanë zë sa për gjithë botën. E tillë është edhe pyetja që ne kishim në Facebookin të Vëllpenja sot, kështu edhe e këndshme. Po flisim për artistin tuaj shqiptar, sipas mendimit tuaj gjithmonë artistin shqiptar që mendoni se meriton një bashkëpunim me një artist me famë botëror, po me famë të kalibrit të rëndë, nga këto grada A. Tani, përpara se të kaloj të lexoj komentet, kam një lajm për gjithën, apo ta them pastaj. Po e them pastaj. E mbani mend që u thash fillim kush është çifti që kanë qenë 7 muaj bashkë dhe janë ndar? Ju lë pak në suspans. Do lexojmë njëherë komentet tuaja, pastaj do ta them. Armir Aslani thot Alban Skënder është një super artist. Astrid Deshesh thash. Goni Catalana, si thot do ishte fantastike sikur të ishte një bashkëpunim midis Rita Orës, Dua Lipa dhe Bebe Rexha. Se kisha menduar dhe po do ishte më vërtet fantastike. Dy ton thot Romina, dhe sepse unë gjithmonë i them tu ton, nuk e kuptoj. Po më dëgjoj ai për shembull. Paola thot Noizi, Bleona thot sigurisht Butriti Meri, Alda thot Alban Skënderaj, Ditmir thot Era Istrefi, Lek Plepi thot Adolfi. Na ka marr malli për këtë Lek Plepi, për thënë të drejtë, se kemi parë më vërdall. Juliana thot Noizi, Esi thot Dafi dhe Drake, thot Genda Ismaili me Kanye West dhe Lidri Vula me Rita Ora. Ni ka bërë të dyshet gati. Bëj dhe tekstin edhe. Alicia thot Era Istrefi meriton. Rita Bodini thot Dafina Seqiri dhe Mike, ndërsa Agi thot Noizi, Elina thot Noizi. Tani se nuk po i lexoj më komentet, se po vdes për t'ju treguar këtë lajm që e lash pak në suspans. Një prej çifteve më të bukur kanë qenë 7 muaj bashkë, domethënë dhe ne kënaqemi duke parë fotot. Bën dhe një këngë me njëri tjetrin, dhe gjithmonë këto kur egzagjerojnë, ndahen se i marrin sysh, jo pa qëllim. Çifti që është ndar është bën dhe kompetimin e vogël, shumë gjëra të natyre. Shkurt dhe Shqip, Gigi Hadid dhe Zayn Malik nuk janë më me njëri tjetrin. Mendohet që ka qenë Zayn Malik ai i cili ka lënë Gjigin, kanë patur shumë grindje gjatë korave të fundit, madje edhe në ditën e supermodelit ata kanë bërë një sherr, por janë ribashkuar. Aktualisht është Gigi ajo e cila është shumë e mërzitur dhe pret dhe shpreson për një ribashkim. Që ne shpresojmë të ketë një ribashkim, se janë vërtet shumë bukur dhe mua më pëlqen si njëri edhe tjetri. Ky është e lajmi se mezi e mbajta dhe tani e sartë ndihem shumë rehat dhe shumë mirë. Hajde çojmë një këngë. Dhe kjo kënga vetëm të pjesën kanë thuar.
magic. Ju ndodh që kur këndoni një këngë nuk e dini dhe vetëm një fjalë kapni tek këngë. Mua më ndodh gjithmonë si njëri që nuk fiksova dot kur asnjë tekst në këtë botë, domethënë, edhe kjo ndodh. Shumë e natyrshme, duket se prisha flokët, nisë s'ka gjë. Ne do të skarojmë në fakt tani dua t'ju bëj një remind, sikur e bëj gajera sa rrota, çdo të premte, të disa ngjarjeve të këndshme që ndodhin gjatë fundjavës. 4 qershor është nesër praktikisht, e shtuna, apo? E shtuna është në rregull. Do të vi një event ndryshe dhe një event shumë i këndshëm në fakt. Eco Fashion dhe Eco Art Fair. Në thelb përmban do të zhvillohet tek Muzeu Historik në fakt këtu në Tiranë, në datën 4 qershor. Vendodhja Muzeu Historik, ora 2.19, 2.00. A i thash mirë, sakt, më duket, më sakt, më nuk ka ku të shkoj, sikur të kisha bërë matematik gjithë jetën, dhe të kisha jetuar në Gjermani, kaq korrekte kam qenë. Në thelb ta shpjegoj në mënyrën tonë të gjitha të çfarë do ndodh më sakt. Janë këtu personazhe që kanë ndërtuar fustane dhe outfite dhe duke me materiale të riciklueshme që janë shumë të bukura, të gjitha këto të jenë për t'i parë edhe për t'i blerë nëse doni etj. Javës që vjen do të kemi të ftuar një përfaqësues të këtij eventi për të na treguar si ndodhi, çfarë u bë. Ju jeni shumë të mirë pritur për të shkuar atje për të parë diçka ndryshe dhe për t'i dhënë kështu një tjetër formacion trurit për të parë sa kreativ janë njerëz të vërtet. Tani prit do të them edhe këtë tjetrën. Më kujtua, unë kur kam qenë në gjimnaz, ne siç kemi bërë një konkurs në fakt, edhe unë isha nga ato që demek i bëja gjitha, po asgjë nuk bëja. Dhe kemi bërë një fustan me CD, domethënë. Edhe ja vesha shoqja time të ngushtë Engjit këtë fustanin, unë dhe duke gjithë CD janë gjithë në trup dhe e ka bërë gjithë me atë ngjitsin ataku, domethënë se nuk ka vuajtur, sa ka vuajtur njëri dhe si nuk tha asgjë. Gjithsesi ne fituam atë fustanin, por nuk e di ku e kam aktualisht. Një fustan me CD doli një super yll. Që shoqja ime ishte e shkurtër sa unë, se po të ishte e gjatë, kështu disa CD do më duheshin. Ne tani do të kalojmë tek kënga se madje mendja i thash të gjitha. Dhe kush është kënga? A është Zayn Malik që vjen tani me Pillow Talk. Hajde ta shohim bashkë. Çfarë do bëni gjatë fundjavës? Unë kam shumë punë me thënë drejtën dhe e bukur është që këta javë nuk kam fitur fare. Një çdo ditë qëllonte që bëja 3-4 orë gjumë, prandaj jam kështu qenë për nesër. Në FunDay nuk e di sa vjen këtu për shembull, se kështu është përmerresh me njerëz pozitiv dhe me njerëz të mirë. Ti fap vishesh nga ajo ndjesia e që më ti lumtur, ti mund të kesh 1,5 milion hallë dhe thoj, jo se mirë jam shumë mirë. Do të flem Dafina pak a shumë. Tani do t'ju sugjeroj unë ca gjëra të bukura për gjatë fundjavës, që sigurisht to gjërat e bukura gjeni vetëm përpara InTV-s, kur bëni atë zapin me televizor dhe me telekomandë dorë, stoponi vetëm tek InTV, duke filluar gjithë fundjavës, duke filluar nga mëngjesi ku vjen taf papi. Domethënë, nuk ka gjenerata që nuk i do kukullat. Unë jam shumë e sigurt për këtë të fundit, nuk i do filmat animuar dhe vizatimor. Kështu që kemi nevojë të shohim kështu gjëra të faqe dhe të mira, pra për këtë motiv dhe arsye vjen taf papi të shtunën dhe të dielën në fakt në orën 8:30. Një serial shumë komik ku Ariana Grande është shumë e vogël atëherë në rolin, domethënë janë dy shoqë shumë të ngushta konsemen të ketë me situata pafund komike, vin për të shoqëruar ju të dielën dhe të shtunën dhe të dielën në 9:30 thon ndryshe. The Thundermans janë një familje super cool. Shkrihesh fare, një vëlla dhe një mollë biljak që nuk shkojnë kurrë me njëri tjetrin, non stop bëjnë prank dhe rengje për njëri tjetrin, një familje heroj që pas shumë do ta diktë të fundit, për të qeshur në maksimum dhe për të marrë fundjavat me pozitivitet. The Thundermans vjen më konkretisht në 11:30. Greenhouse dhe Popland, puntata që i keni humbur mbas gjatë javës, kam dëgjuar që Poplandin e duan shumë njerëz fan lovers, i keni në orën 10:30 respektivisht dhe Popland në 12:30. Kokrat, një serial super cool dhe super funny me Jetin, me Erionin dhe me Bjordin, me aventurat e tyre të çmendur, një serial shumë ndryshe sikur nuk e keni parë ndonjëherë në Shqipëri. Kokrat që merren pa recetën e mjekut këto, i sillim ne me asnjë lloj recete, të shtunën në orën 14:00 dhe të dielën ritransmetim në orën 19:30. Edhe futja vrapit babi ose si Dead Run thënë ndryshe, vjen gjithashtu të shtunën në orën 2. Kalojmë pak tek këto gjërat e reja që vinë në fundjavë, më konkretisht tek Gossip Girl, thënë ndryshe tek Alba. I ka bërë gati ajo që thashë theme për ju, çfarë ka ndodhur, çfarë është pompuar lart e poshtë gjatë gjithë javës, i përmbledh Alba në Gossip Girls bashkë me Nikon që bën ato komentet e mira dhe të këqija për shumë personazhe. Se kush do të jetë në target grupin e Nikos sa herë, do ta zbulojmë ne të shtunën. Dhe një orë më vonë pastaj vjen në orën 16:00 vjen In Life, një revista më e këndshme dhe shumë gjushme dhe pozitive e jetës, për të mos e humbur në shumë rubrika të ndara që prekin çdo sferë të jetës. Dhe në fund fare keni të dokumentar për të mos i humbur dhe të dielën pastaj në orën 20:00 vjen Zoom In, që mua më pëlqen tema ase shumë, dhe është një lundrim për të thënë jo ndërhyrjes dorës së njeriut në rrjedhën e lumenjve. Është shumë e bukur dhe është nga ato që të mban të mbush plot paqe vetëm vetëm kur e shef, domethënë, nga gjithë ato vende dhe gjërat e bukura që ne kemi në Shqipëri. Kështu që sa gjëra të bukura që kemi dhënë një TV gjatë fundjavës janë arsye për të mos u larguar nga ekrani edhe nga shtëpia juaj. Tani sepse thot sorry Justin Bieber nuk e kam kuptuar kurrë, po ne shohim tani.
më gjetët pak pa përgatitur. Tani erdhi momenti njerëz, ne do të luajmë kështu 10 këngët më të mira dhe më të plejuara të kësaj jave, kështu që faleminderit shumë që keni dhënë votën tuaj në intv.com/top10. Gjithashtu mund të vazhdoni dhe ta bëni. Kështu nga java e kaluar kanë ndryshuar disa pozicione, disa kanë mbetur statike. Le të fillojmë tani me top chartin dhe le të kalojmë tek vendi e 10, dal nga dalë të shkojmë tek vendi i parë. E dini kush e nis top 10 like Shqip të kësaj jave chartin më cool që po shihni vërdall kështu? Bruno me ajo. Ajo, po mendon se jam i pari, etj. E kam parë, më ka pëlqyer si klip edhe si këngë shumë. Ka një problem, unë nuk e kuptoj thelbin. Gjithsesi kjo është që do ta them Brunos personalisht. Bruno, javën e kaluar e keni parë dhe në In Live ku ka rrëfyer tani më te Genti në In Live-in e javës së shkuar që e kishte dikim për një ish të dashur, dhe tani kush di sa shpëtuar është e dashur, po pse e lash? Nëse e ka lënë ajo gjithmonë. Ama kohët e fundit po flitet që Bruno është një romancë me vajzën e klipit, që është një modele super simpatike dhe shumë e kozme dhe që akton tepër mirë në klipin dhe në këngën e tij. Ajo që është produksioni i dytë solo i Brunos, të gjithë mendojnë që ky është produksioni i parë, por në fakt nuk është e vërtetë. Di që po përgatitet akoma dhe më shumë produksione të kësaj natyre, po shifja më herët po shifja Instagramin e Brunos. Bruno Svidot se keni Instagram, se sot do merrem Instagramin e gjithë secilin nga personazhet që sot janë në top 10 like Shqip, dhe foton e fundit e kishte postuar para 4 ditësh, që do të thotë nuk është shumë aktiv, ishte një selfie dhe kishte shkruar i dashuruar me ty 3 pika. Tani a e ka për tekstin në këngët? Apo me të vërtetë ky djalë është i dashuruar? Nuk di të them. Ajo që dua të ndaj me ju sërish është që pozicioni është statik. Javën e kaluar e kishim në vend të 10 në like Shqip top 10, mbetet prapë 10, kështu që e shohim bashkë. You don't have to be alone. Mua kjo kënga më pëlqen shumë që është e vërteta. Nuk e di pse më ka fiksuar. Do thonë një mos i ke mësuar në fjalë të tekstit jo. Plus që aktualisht nuk mund ta këndoj se kam në kokë se dale më ka dale. E të tjerë. Të ndryshe me suspans tash kush është vendi i 9 në like Shqip top 10 për ditën e sotme. Është Lindon Berisha në fakt. Në vendin e 10 ne ishim në Tiranë. Tani unë them të çoj pak në Maqedoni. Të çoj në Maqedoni, kështu se shkoja mirë atje me sa kam dëgjuar, dhe më saktë në Shkup do shkojmë. Virtualisht dhe me muzikë gjithmonë. Do shkojmë te shtëpia e Lindonit, ose nëse nuk e gjejmë në shtëpi, e di unë ku mund ta gjejmë tek Brick Records, tek labeli ku ai po punon non stop për produksione shumë të mira që do të vinë me kalimin e kohës, duke qenë se ai është nga ato që edhe i bën vetë këngët. Ndër të paktët artistë që livrojnë muzikën në stil jamaikan, kështu dhe shumë i këndshëm edhe në duke, shpeshherë marrin për terrorist nga mjekra e madhe që ka. Mami im po vdes që Lindoni ta pres mjekrën, dhe unë sa herë takoj i them Lindon mjekrën dhe ai nuk më dëgjoi kurrë. Gjithsesi, ne kemi dëgjuar mjaftueshëm këngën e tij dhe ju e keni votuar produksionin e tij të parë solo, Dale, vlen teksoja që një vit në muzikë dhe në tregun shqiptar ka patur goxha arritje të shumta, me 2 këngë që i patin bashkëpunime shumë suksesme, me njërin thoshte sy, me tjetrën e kalli etj. Unë mezi pres produksionin e radhës. Ajo që dua të them që se tash sot do merrem me Instagramin e secilit. Në Instagramin e Lindonit ka një foto që ka hedhur para 3 ditësh. Edhe ky na dori jo shumë aktiv në Instagram. Ishte një foto kështu me blu me yje, jam në galaksin time etj. Mbase ka dashur të na tregojë që unë jam një yll i lindur tani më në muzikë, se bëra shumë ndihmë, nuk është kështu, është një dashuri e madhe dhe unë e dua shumë Lindonin. Edhe ju e keni dashur edhe votuar, prandaj në vendin e 9 në like Shqip top 10. E shohim bashkë. Kënga që vjen tani, të ndryshe, pozicioni i 8, në që se mbase nuk e kemi kuptuar, se edhe unë flasë kështu si për qartë shumis në kohës, ne po luajmë 10 këngët më të mira shqiptare dhe më të votuara gjithmonë sipas votave tuaja në intv.com/top10. Ky është top charti, ky është top 10 like Shqip, ku ne e pëlqejmë dhe dua muzikën shqiptare. Kohët e fundit po lançohen shumë këngë interesante. Kam vënë diçka në top 10 like Shqip në këto javë transmetimi. E para, ka shumë çuna. Ka me vërtet shumë çuna në këtë top 10. Dhe e dyta ka bashkëpunime, dhe nga këto bashkëpunime që bëjnë bashkime interesante, për shembull merr DJ Aldo, një ndër DJ-t më in që kemi ne këtu në Shqipëri, shumë aktiv në jetën e natës, që po bëhet gati për sa bashkëpunime të tjera po janë sekret. Merr një band nga Kosova shumë e dashur për vitesh tani më në treg, gjithmonë interesant në muzikën që ato bëjnë. Besniku ka një zot super një timbër shumë cool dhe shumë sweet kështu. E merr DJ Aldo Energy Band, thonë hajde shkojmë çika ne ka dursi gjërojmë një videoklip dhe bën një këngë shumë të bukur që quhet Mosunal, që pritet të jetë kolon zanore e verës tani më, që nga veshjet e bardha të sillen pozitivitet dhe dëshirë të mirë. Nëse bëjmë kalkulime kështu, harrova që vjen Instagramin e këtyre s'ka gjë. Nëse bëjmë kalkulime, ato janë ngjitur një pozicion. Javën e kaluar ishin në vendin e 9, ama sot janë në vendin e 8, kështu që Mosunal është DJ Aldo dhe Energy Band. Shohim. Jemi në
vendin e 7 tani më, jemi në vendin e 7, jemi në Like Shqip Top 10. Unë them që këtu duhet të shtoni forcat e të filloni të votoni pak sepse ky pozicion nuk ka ndryshuar fare nga java e kaluar. Ato që janë fanatik të Like Shqip Top 10 do ta kapin direkt se kush është pozicioni që vjen tani. Është kush është kënga. Mbetemi tek dyshët muzikore dhe tek bashkëpunimet. Është kapitali True Capo siç edhe e njohim në tani ky njerëz thot Capo, njerëz thot Hitman, nuk e morën vesh kur, por gjithsesi e rëndësishme është që është një ndër reperat më të mirë që ne kemi. Fjalë pak dhe punë shumë. Edhe kjo vlen teksohet. Tani bashkëpunimi i fundit me Granit Dërgutin që mua edhe kur e dëgjoj në radio më kënaq si këngë. Meqense jemi tek radio, playlistën e këngëve më të mira shqiptare, Like Shqip Top 10, ne do Top 10. Ne do t'i kalojmë sërish të dielën në orën 10:00 në In Radio 105.7 me mua Fatma, kështu që mos mungoni dhe mos harroni ta dëgjoni kudo ku jeni duke u vërdallisur atë të diel. Në vendin e 7, sikundër javën e kaluar, vjen kapitalti me Granit Dërgutin me sirën telefon, një këngë shumë e bukur, po kthehet tani më në kolonë zanore të marrëdhënieve distancë, gjithë flasin telefon dhe në FaceTime, të që nuk janë afër me njëri tjetrin, gjen gjithmonë mënyrat për që jenë pranë. Meqense jemi këtu, unë kalova pa nga Instagrami Kapitaltis, ka bërë rasta, ka bërë gërsheta, i ka bërë flokët gërsheta, prandaj e rritim atë mendje, dhe është në xhirimet e këngës së tij të re, paktën kaq kuptuam nga klipi. Nëse prisni intervista, nuk do të jap intervista, do flasim vetëm me vepra, edhe me këngë. Ne mezi e presim dhe votat tuaja që të mos jetë më statik në Like Shqip Top 10. Sot është i 7-i, thirrëm telefon, shohim. Kjo këngë është për hallakati, kështu hajde çuna kërcej nëse doni. Po edhe kjo që vjen tani thirrën çushdush, edhe kjo është çushdush mundesh me mfir, si të dua. Gjithsesi ti mund të vësh çfarë do lloj emri që duash, ne do të themi Ledri Vula. Madje ka parë një video që kishte hedhur në Instagram ku po bënte ironi me MC Kreshës, si thoshte MC Kresha, Lyrika Elsoni thoshte Lyrika Aslani dhe vetes thoshte Bedri Vula, dhe u shkriva me thënë drejtën. Gjithsesi Ledri Vula një ndër reperat që çdo gjë rreth tij dhe për të bëhet live. Pa çka sa është një marrëdhënie dashurie tani, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Sjell gjithmonë më shumë këngë që ndrohen në hit masivisht tek të gjithë njerëzit duan dhe i këndojnë. Ka ndodhur diçka, domethënë me Ledrin në Like Shqip Top 10 ndodh gjithmonë e njëjta gjë. Është në vend të dytë dhe nuk lëviz që aty. Vajti në vend të 6, sikundër e kemi tani, nuk ka ndërmend të lëvizje. Edhe javën e kaluar ishte në këtë pozicion, mbetet sërish në vend të 6 në Like Shqip Top 10, po ama ju te votat tuaja mund të ndryshojnë pozicionin e Ledrit dhe të secilit nga këngët tuaja të preferuara në intv.al/top10. Tani, Ledri Vula vjen me këtë këngën Kings, Jon Vula etj. Bardhe zgjedhë ky videoklip, edhe fotot në Instagram vdesti postoi Bardhezi. Meqense sot do fisja për Instagramin e gjithë secilit. Instagramin e Ledrit aktualisht kishte postuar një foto sot ku ishte Bardhezi, fotoja pa diskutim sa mos e vinin dyshim këtë pjesë, ku po uronte për të qenë menaxherin e tij që është dhe menaxheri i Era Strefit Faton Shoshi, që ne e urojmë përzemërsisht edhe ne nga studiot e FunDay. Sipas mendimit tuaj në Like Shqip Top 10 në vend të 6 vjen Ledri. Se jemi të këngët e bukura, le të kalojmë tek një tjetër pozicion që mbar gjithashtu një këngë shumë të bukur dhe një djalë që është edhe i bukur, edhe ju gocat një vdisni fare. Fan lovers, vdesin për Butrin Timerin. Butrin Timeri vjen tani në vendin e 5 në Like Shqip Top 10. Tani nuk e di çfarë ka ndodhur me ju apo çfarë ka ndodhur me Butrin, po gjërat kanë ndryshuar dhe jo për mirë, ma besoni. Gjithashtu edhe Butrin ka pësuar një rënje të vogël fare që nuk e ka ndier. Nga vendi i 4 që ne kishim javën e kaluar, sot Butrin Timeri me këngën e tij më të fundit, ku ne kemi parë ndryshe një këngë kështu gjithë mëllev dhe inat dhe ka nga jote quhet, kënga asaj demek, është në vendin e 5 sot, që ka pësuar një pozicion rënje, është ulur vetëm me një pozicion. Ajo për cilë përflitet edhe Butrin Timeri ka haruar fare këtë këngë se është fokusuar 100% tek produksioni më i fundit që pritet të jetë i nxehtësa vetë vera, me Elini Furerën që është edhe kjo e nxehtësa 2 vera bashkë, domethënë jo sa një verë, që është cituar ndryshe si Beyoncé Greqisë, shumë e talentuar dhe nga ai teaseri që ne kemi parë pak a shumë për këngën Delicious, që supozohet të jetë kaq e shijshme sa në titull, është e zhveshur Eleni Furera, kështu që çuna do kënaqem duke parë klipin, kjo është e sigurt. Edhe në Instagramin e Butrinit, meqense po merrem Instagramin e gjithëve sot, ka shumë foto gjatë së cilës ajo është marrë me duke nxjerrë kështu pjesë dhe fragmente të shkurtra gjatë xhirimit të klipit Delicious që pritet të dalë tani më shumë shpejt, është përfunduar me Sadiun. Fotoja e fundit që kishte postuar ishte po sot, një ditë me diell, duke i dhënë makinës shumë pamendje, se kush ja ka bërë atë foto, ngoca nuk e kuptova kur. Gjithsesi këto janë detaje që edhe mund t'i kursejmë. Ajo që nuk duhet kursejmë kurse si është kënga që vjen tani, mbetemi kështu në pozicionin e 5, nëse nuk e bëj, se unë harroj shpejt. Në vendin e 5 është Butrin Timeri me Kanga Jote në Like Shqip Top 10.
Kënga që vjen tani është nga ato këngët që mua më ka fiksuar shumë, po shumë ama. Domethënë, le që kam mësuar përmendesh edhe pjesën e Big Popës, edhe pjesën e harrova emrin, Lumit, Chaos të dyve. Kam fiksuar atë pjesën o Xhan, kujt po janin, ato çfarë thonë, të tjerë di gjithë këngën përmendesh. Po flasim për Nan të Dafinës dhe Chaos dhe për Ani Rina, Ani Pina, një këngë shumë e bukur, është madhomendja më e dëgjuar e korave të fundit. E dëgjoj në radio, e dëgjoj tek njerëzit që kanë telefonin kështu, e dëgjoj kur dal për vrap, e dëgjoj këtu kur vin, ne shohim në FunDay, e shohim edhe sot në Shqip Top 10, që vjen ama me një rënje, le ta themi dhe këtë të fundit. Sot është në vendin e 4, javën e kaluar ne kishim në vendin e 3 Dafinën thënë ndryshe. Sot sipas votave tuaja në intv.com/top 10 e keni radhitur të 4 të bashkëpunimin më të fundit të Dafinës dhe Chaos, e cila po vazhdon të punojë për një tjetër produksion muzikor. Këtë e shohim edhe nga fotot e shumta që poston në Instagram kush non stop duke bërë gati, flokët shumë dushit, dhe gjithmonë vjen dush edhe unë vështirë ta njoh Dafinën nga fotoja, nga throwbacket që mund të ketë. Gjithsesi gjithmonë vjen cool, stil dhe bukur. Tani e tham që kishte rënë një pozicion. Gjithsesi, është nga këto këngët super pozitive. Ju mund të ndryshoni pozicion, sigurisht mund të përfshini këngën tuaj të preferuar, mjafton që të votoni në intv.com/top 10. Do ta dëgjojmë tani në vendin e 4 Chaos Dafinën me këngën e tyre Nat, do ta dëgjojmë edhe të dielën në orën 10:00 në In Radio 105.7. Derisa të shkojmë të dielën e do kohë dhe do punë, ne shohim tani vendi 4. That was what you told me. Tani filluam duke kjo zona që këto këngë çuditërisht mua po m'pëlqejnë gjithë. Tani po të them unë tani kush është kënga që unë kam fiksim, ju me siguri e keni një përgjigje. Madhomendja, të paktën ju që më njihni këtu dhe kënga kush është më? Bravo, ja Fationi e tha direkt, pa mam, një përgjigje saktë. Nuk kam fiksim Ardian Bujubi që të kuptohemi. Nuk kam pasur kur. Kam këngën e Ardian Bujupi dhe Dallull. Në fakt në Dallull e kishim të ftuar gjatë javës që po lëm pas, ndërsa Ardian Bujupi pritet të jetë nga java që vjen. Ky është një sekret, mos ja tregoni njeriu se me zor po e marrin, domethënë se si pas ka pak si me përtes këto gjëra. Gjithsesi do bëjmë qef, kjo është e sigurt. Produksioni i tyre më i fundit që i solli bashk është një këngë që shpritur shumë mirë. Aktualisht ka 4 milion klikime në fakt në YouTube. Pati shumë polemika sepse Ardiani ishte shumë afër me atë vajzën në videoklip. Filluan shkrimet kështu, apo ky ka një histori dashurie me këtë. Po unë sugjeroj plagomosurisë është marrëdhënie distancë, nuk funksionoi se kjo vajza tani që nga shqiptare e Kosovës, që është një super yll, shumë e bukur. Edhe Ardiani jeton në Gjermani, siç edhe ne të gjithë dim ku aty ushtron dhe karrierën e tij muzikore. Kështu që më mirë mos u lidh. Gjithsesi rëndësishme që ta sjellë kështu produksionesh tepër të bukura. Nesër në fakt është tuna të kanë dhe një mbrëmje këtu në Tiranë, Ardian Bujupi dhe Dallull, kështu do ta kallin Tiranën, kjo është shumë po shumë e sigurt. Javën e kaluar në dyshën e kishim në vendin e 5, kështu që në një top 10 Shqip ku ka vetëm rënje dhe nuk ka fare vajza, deri më tani vetëm Dafina ishte. Ardian Bujupi dhe Dallull kanë postuar progres sikundër dhe e pam, nga vendi i 5 janë në vendin e 3 për ditën e sotme, një këngë që mua ka fiksuar dhe e dua shumë. Ju do kërceni në shtëpi edhe unë do kërcej këtu. Kjo është shumë e sigurt. Na jena njohur në Shqip Top 10 të tretët. Con poderme ver, mujer, ¿qué vas a hacer? Decídete pa ver. Si kërcej dhe unë si Kida, do më thënë. Si kërcej Kida. Më duket se zbulova vendin e 2. Ua, sa spontane që ishte kjo. Në vendin e 2 në Shqip Top 10 është Kida, në fakt me ja kem nisur unë si kam qef këto gjërat kështu si bëhen si me suspans, që e lën tjetrin të vdesin nga frika derisa ti ta thuash diçka. Kështu atë çfarë ke për të thuaj edhe zhduku. Kështu kam menduar që gjithë jetës time, çfarë do lloj gjëje qoftë, si e mirë dhe e keqe, se fillova me çështje personale tani dhe me hallet të jetës. Kida javën e kaluar ishte, domethënë prej 2 javësh është bërë pjesë e Shqip Top 10. Javën e parë që sapo u lançua këngën në treg ishte në vendin e 10. Javën e kaluar ishte triumfuesja, se s'po vinte fjala, triumfuese e Shqip Top 10. Ju do votat tuaja kanë bërë që këngën ja kem nis, mos e prish, apo don me ndreq, apo don me prish lidhjen, paktën kështu flitet në këngë. Kida ishte në vend të parë, po dikush e ka rrëzuar nga froni dhe sot vjen në vend të 2. Tani, ajo çka dua të them është që Top 10 Shqip ne do ta ridëgjojmë edhe një herë të dielën në orën 10:00 në In Radio 105.7 me mua, me batuta, me gallata, edhe me vap, edhe me makinë, kudo ku jeni ju dhe ku ndodheni. Ndërkohë, ajo që dua të ndaj me ju sa i takon Kidës është që është shumë aktive në Instagram dhe ka foto shumë bukura dhe të kënaq. Kida ka festuar në mbrëmjen e maturës, dhe është bërë një super yll në mbrëmjen e maturës, duket shumë bukur, foto që mund ta gjeni edhe në Instagramin e Kidës. Shumë stil dhe ndryshën e look dhe gjithmonë me ato lëvizjet e saj karakteristike, vjen te kënga e Kidës më e fundit. Nuk di çfarë ka rezervuar për verën, po hite do jenë. Kjo është më se e sigurt, kështu që ne e sjellim Kidën në vendin e 2 në Shqip Top 10. Ja kem nis. Mbaroi Shqip Top 10. Për tani ti them ato detyrat e shtëpisë që ne duhet bëjmë. Ne do të luajmë tani këngën e fundit në fakt për ditën e sotme që e fund kështu edhe
Top 10 like Shqip. Do të thonë ajo më e votuar sipas mendimit tuaj. Tani, është kënga që rrëzoi Kidën praktikisht nga Froni, kështu që është një dyshe, se vetëm dy mund ta bëni, një s'ma mendja që e bënte. Po flasim për bashkëpunime që shumë po përfitet kohët e fundit, sidomos për tekstin tepër të bukur që mbart produksioni më i fundit dhe thjeshtësinë e klipit nga Alban Skëndera dhe Elinel, një rapper shumë i talentuar dhe që është gjithë mlef tek kënga, tek mënyra se si e këndon, përshtatet gjithmonë me fabulën e saj. Elinel në fakt kam nevojë, këngë e bukur, kam nevojë të ndihem gjallë, kam nevojë për pak muzikë, etj, që në thelb të gjëra shumë të thjeshta, po ne për gjëra të thjeshta kemi nevojë. Si duket, ju keni dashur dhe vlerësuar thjeshtësinë edhe profesionalizmin e kantautorit më të bukur dhe më të dashur në Shqipëri të Alban Skënderaj. Tani, kënga është votuar nga ju dhe ka ardhur në vendin e parë dhe këto janë mbretërit e top listës së ditës së sotme. Ju mund të vazhdoni dhe të votoni këngën tuaj të preferuar, është riformatuar playlista, nisim nga zero kështu në Like Shqip Top 10 në intv.al/top 10. Shumë e thjeshtë për të votuar. Tani playlistën e do ta ridëgjojmë të dielën orën 10:00, mos mungoni në In Radio 105.7. Morë, nëse nuk jeni duke lëvizur në parkim të shkoni ta ndiqni radion 105.7 të dëgjoni ditë këngët më të mira shqiptare, sepse këtu ne jemi pro muzikës shqip, mbi gjitha muzikës mirë sipas votave tuaja. Përpara se të kalojmë dhe ta dëgjojmë këngën, në Instagramin e Albanit pashë këtë fundjavë keni në Tiranë nesër, më saktë do të këndoj një ndër klubet e Tiranës për të mos u humbur gjithë që doni ta dëgjoni. Dhe kishte bërë një postim shumë të bukur para kësaj, ku postonte një foto plot dritë të Miriam Cani, me që se kishte ditë linjën javën që ne po lëm pas, dhe kishte bërë një dedikim tepër special dhe shumë bukur. Një gjë e bërë shumë mira, njëri shkruan tekste që të çojnë zemrën pesh dhe kjo është e rëndësishme. Në vend të parë në Like Shqip Top 10 Alban Skëndera dhe Elinel. Në gjithë tani po ndahemi ne se mbaruam gati, që them edhe një gjë tjetër shumë të bukur dhe të këndshme që vjen gjatë fundjavës, unë kështu vdes vjen çik fjalë. E keni vënë re ju se çfarë mund të shikoni në TV, ju them çfarë mund të bëni gjatë fundjavës. Ndërkohë Alvi vjen dhe ju ndjek kudo ku jeni dhe sillin reporte. Nuk jemi më tek një report, po tek një tjetër event që merr gjatë fundjavës që është shumë i këndshëm. Tani më për disa vitesh po zhvillohet dhe është bërë traditë. Gati, është bërë traditë e Fashion Group, është eventi i tretë që e bëjnë në këtë lloj dhe në këtë format, po ndryshe nga çdo vit i kaluar, kësaj here ky event shtrihet në 2 ditë. Sikur ndryshojmë edhe foton, quhet Fashion Shopping Weekend. E keni në 2 ditë, në datën 4 dhe 5 domethënë në këtë fundjavë, uljet prekin një pjesë të mirë të koleksioneve të reja dhe me nivele shumë të mira, me shumë përqindje ulje, sikur ndryshojmë dhe në foton fjalë, janë uljet e parë të sezonit, kështu që tini fashion dhe trendi, ikni bëjnë në shëtitje atje ka rroba për gjitha moshat dhe super, kështu që të gjeni se çfarë të vishin gjatë fundjavës, ëh, kjo ishte. Kaq ishte. Tani, ajo që më të vërtet duhet të marrim ta bëjmë pjesë për diçmonisë tonë, që është tepër e rëndësishme, është Telekom Albania. Me Telekom Albania ti se që edhe më pozitiv, se flet me njerëz që ti do. Dhe një fjalë e vogël nga njeriu që ti do, të ndryshon tonalisht rrjedhën e ditës dhe kjo është e rëndësishme, të dhurosh të marrësh dashuri fal paketave të Telekom Albania për të komunikuar me të gjithë njerëzit kudo ndodhen ato, kështu që share love, kjo është e rëndësishme. Paketet që përfshin çdo lloj target grupi dhe mbi gjitha një 4G që vjen për herë të parë në Shqipëri që është super dhe të bën ty të jesh on top dhe on form, duke qenë non stop në rrjetet tona sociale për shembull, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website intv.al, kështu që bëni pjesë jona duke shfrytzuar edhe këtë 4G-n e Telekomit. Tani me 4G-n e Telekomit un jam në Facebook në komentet që ne kemi bërë dhe po flisim për një artist shqiptar i cili sipas mendimit tuaj duhet patjetër të ketë një bashkëpunim me një artist shumë të famshëm me famë botërore po flas. An si thot Hi Fatma, ato çojmë një çikun. Hi Fatma, thot për mendimin tim është kapital ti, meriton të këndoj me artist me famë botërore. Klevis Kata thot kita me Beberexhën. Eduardi thot se Eduardi thot Fatma me Tasani. Nëse unë bëj këngë, kështu disa njerëz kanë probleme me veshët pastaj. Mario thot Durata Dora ose Ledri Vulaj. Vetëm Elvana Gjata thot të gjithë të tjerë thot Vicenc Bushi grop janë. Noizi thot Heriz. Belindo thot hello Fatma, sa për temën mendoj se u gjen Bushpepa. Denisa pasa ka dhënë një vot për Dafina Ziqiri. Dhe Orkida thot sigurisht që King Z. Domethënë është Noizi. Elena thot Noizi, edhe Agi thot Noizi, Rida thot Dafina dhe Majku, e të tjerë, dhe shpresoj që ti dëgjojnë këto artistët e huaj dhe të përzgjedhin një artist shqiptar për të bërë një bashkëpunim. Unë kam përshtypjen se i kam thënë të gjitha. Kam lënë gjë pason në ina ma thuaj ti po ashtu. I kam thënë të gjitha, jam treguar një vajzë shumë e mirë. Sigurisht, nuk kam thënë atë më të rëndësishmen. Unë kënaqem gjithmonë me ju, kështu që ne të takojmë sërish të hënën për të bërë qef mbi gjitha. Ndërkohë bëni qef gjatë gjithë fundjavës. Mirupafshim.